propozoi që Komisioni për çështje evropiane, me knasinë më të madhe, të miraton konkluzionin vijim. Propozim ligji për përdorimin e gjuhëve, lezimi i parë, është i pranueshëm edhe në aspekt të harmonizimit të tij me drejtën e BE-s dhe duhet jepet në lezim të mbetutjeshëm. Ju lutem, kush është për? Ko e za? Procedurama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Da ima pojedinečno glasanje, ne baram me ništo poveće. Ko je protiv? Da ima baram pojedinečno glasanje. Nema protiv. Čili, ko je vozdržan? Da ima možda da glasat pojedinečno zove protiv. Konstatiram da ka so 9 glasa za baram e usvojen za komisija da ima pojedinečno glasanje na protivnicite koji što se za ili protiv ovaj neustaven zakon. Pojedinečno glasanje.